Të nderuar qytetarë dhe qytetarë, një vit më parë, pikërisht 21 shtator si sot, Shqipëria u godit nga një tërmet shumë i rëndë, i cili u pasua edhe nga një tërmet tjetër në 26 nëntor. Sot, një vit pas këtij tërmeti, ndërkohë që vjeshta ka hyrë, qindra e qindra familje vazhdojnë të ndodhen në kontejner, vazhdojnë të ndodhen në çadra, apo të futur e të, në rënoja duke improvizuar ambjente sa për të futur kokën në një mizerje të pa shpjeguar. Kjo është një situatë, besoj, nga më tragjiket që mund të ekzistoj, e cila së bashku me pandeminë që u mbi vendos këtyre familjeve, e ka kthyer gjendjen vërtet në një gjendje tragjike. Përballë shqiptarëve ka pasur një qeverisje që i ka gënjur pa fund, ka shitur projekte pambarim në 3D, në ekrane, bukurira virtuale pambarim, ndërkohë që realiteti është krejtësisht i ndryshëm. Ka mjaft familje që nuk kanë mundur të marrin dot bonusin e qeras, që u bëhet presion mirë të përditshme, sikur ata kërkojnë favor dhe jo drejtën e tyre legjitime të mbijetesës, dhe gjithë kjo në shumë raste është kthyer në një pazar të shëmtuar ku qeveria përpiqet të blejë e të shesë hallin e njerëzve në një nevojë ekstreme. Natyrshëm, edhe gjithë sistemi mbështetës ndaj këtyre familjeve, përveç banesave që janë në një gjendje kritike dhe ata ndodhen në këto kushte mizerabël, edhe ndihmat minimale humanitare, siç është provuar gjithësisht, kanë qenë nivele qesharak i mizerabël, thuajse s'kan arritur kurrë, pavarësisht raportimeve të qeverisë, të cilat s'kan asnjë lidhje me realitetin, pasi qytetarët janë të gjallë dhe kanë denoncuar gjithësisht në mediat shqiptare se si ata nuk janë ndihmuar qoftë edhe me bukën e gojës. Praktikisht dimri po afron sërish dhe pasi kaluan një dimër shumë të rënd në këtë vit që dhe avash po lëmë pas, i pret sërish një dimër tjetër pa asnjë shpresë dhe pa asnjë perspektivë. Qytetarët nuk duan të shikojnë më projekte me 3D, nuk duan të dëgjojnë më se sa qindra milione, miliard qeveria po merë në ndihmë të tyre, duan të shikojnë në mënyrë konkrete se si zgjidhet halli i tyre në mënyrë të njëhershme. Nuk ka asnjë plan të qeverisë që sot të mos ketë asnjë një banor të vetëm në kontejner apo në çadër, apo të mos ketë asnjë banor të vetëm i cili improvizon mes rënojave atë pjesë që nuk ka rënë akoma për të strehuar gjithsesi e për të futur kokën. Gjëra që i keni parë gjithsesi në mediat shqiptare. Nuk ka asnjë plan për tërë këto familje, një pjesë të cilave kanë punuar me një biznes të vogël që kanë humbur dhe atë për shkak të pandemisë. Dhe është janë me qindra e qindra qytetare të gjitha moshave që janë në pikërisht tamam të lënë në mëshirë të fatit, në mes të katër rrugëve pa asnjë ndihmë. Shqiptarët nuk kanë nevojë dhe tër këto familje, po dhe të gjithë qytetarët anëmban vendit indignohen kur shikojnë se si pa u lodhur, duke shpërdoruar një propagandë të pështirë, se si shkojnë në për një banesë të vetme, apo gjikundi tjetër në një shtëpi të lyre apo të rekonstruktuar, për të shitur si kur mira shqiptarve po u zgjidhen halet. Shqiptarët nuk ka nevoj më të gënje. Faktet janë të vërteta, janë tronditse. Ju keni parë që kanë harritur të kërcenojnë edhe njerës që kanë humbur të dashurit e tyre nga tërmeti, vetëm e vetëm që ti përgjigjen dhe ti bëjnë fresk propagandës së qeverisë. Situata është dramatike, situata është tragjike. Kjo situatë kërkon raportim qartë, zgjidhjet me njëhershme, raportin cilat janë dhe cilat duhet e nëzgjidhër, dhe nuk duhet ketë asnjë banor të vetëm, as edhe një të vetëm, që të kaloj dimrin në kontenier, në qadër apo në rënoja. Qeveria është zëmër madhe, pa fund, dhe jep 1.2 miliard euro koncesione. Në kulmin e pandemisë, bën tendera pa fund për zyra, për lukse, për lulishte inekzistente dhe për so lloj e soj maskarallëqe të tjera, përfshirë dhe afera të tilla turpshme siç është inceneratorëve. Por
Ndërkohë që ka para për këto, nuk gjen dot para dhe I lë njerëz në çadra, në kontejner, në mizerabilitet plot. Këto janë faktet vërteta. Kjo nuk do të thotë të bësh politik me këtë fatkeqësi, po do të thotë të vësh gishtin plag dhe të kuptoj kjo qeveri që nuk mundet më të tallet e të marrë për këmbëhallin e tjerëve. Këto probleme kërkojnë zgjidhje. Fëmijët e këtyre familjeve duhet të shkojnë në shkollë. Këta fëmijë duhet të kthehen e të bëjnë detyrat e tyre në shtëpi. Nuk mund t'i bëjnë në rënoja apo në çadër, duke u dridhur nga të ftohtit apo duke përvoluar nga ditët e nxehta që lan pas. Koha nuk pret më. Kjo papërgjegjshmëri duhet marr fund. Qoftë edhe në këto ditë të pakta që kanë mbetur kësaj qeverie, ka detyrimin shtetëror e kushtetues t'u përgjigjet njerëzve, pavarësisht se koha e largimit të saj ka ardhur. Faleminderit.